Qeveria e Kosovës vendosi të shtyjë për herë të dytë regjistrimin e popullsisë. Procesi që duhet të nisej më 1 nëntor dhe mbyllej më 15 dhjetor u shtyjë për vitin e ardhshëm. Gjatë javës së kaluar kam përdorur autorizimin tim ligjor për të ndryshuar menaxhimentin e Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Procesi i regjistrimit nuk është menaxhuar mirë, për kësaj radhe është shtuar premtimi që gabimet nga e kaluara nuk do të përsëriten. Propozoj para jush që regjistrimi popullsisë të shtyhet në periudhën prej 5 prillit deri me 17 maj të vitit 2024. Në fund të tetorit, Agjencia e Statistikave të Kosovës i kërkoi qeverisë që të shtynte regjistrimin e popullsisë duke u shprehur se nuk ishte gati që procesi të nisej më 1 nëntor. Ajo lisoi disa problematika që bonin të pamundur nisjen e regjistrimit, nga mungesa e stafit deri tek pajisjet logjistike. Regjistrimi i fundit i popullsisë në Kosovë është bërë në vitin 2011, ndërsa procesi që duhet të zhvillohej në vitin 2021 u shtyp për shkak të pandemisë së koronavirusit. Sipas regjistrimit të vitit 2011, numri i përgjithshëm i banorëve në Kosovë llogaritet të jetë rreth 1.8 milion. Por në këtë proces nuk u përfshin banorët e komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, pasi aso kohë ata refuzuan regjistrimin.